por sigurisht gjatë kësaj dite teksa ne kemi qenë së bashku në fakt në transmetimet tona të drejtë për drejta, diku rreth orës 10:05 minuta kemi në fakt edhe këtë lajm i cilin me cilin regjia na ka ndihmuar duke shfaqur në ekran ku rikthehen ato që janë lajmet kryesore gjatë le të themi këtyre muajve sulmet kibernetike. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Është prokuroria e cila kërkon sekuestrimin e të dhënave në tre shtete. Në fakt na erdhi si një material më herët gjatë ditës së sotme, zotimet kanë qenë politikisht dhe publikisht se do të ketë një shtrirje të gjerë të hetimeve, por çfarë ka ndodhur në rastin konkret? Prokuroria ka kërkuar e Tiranës sekuestrimin e të dhënave dhe faqeve online në Hong Kong, Britaninë e Madhe, në Rusi, në lidhje me sulmet kibernetike ndaj vendit tonë nga hakerat iranian. Dhe sipas organit të akuzës, faqet me të cilat hakerat iranian kanë bërë pra publike dokumentat që janë hakeruar, që janë edhe sekret të paktën hetimor, kanë IP pikërisht në këto tre shtete. Tani, që të kuptojmë se çfarë realisht ka ndodhur në këtë situatë dhe çfarë lajmesh ne po konsumojmë, kërkohet edhe vëmendja e ekspertëve. Kështu që mendimin e regjisë, pasi kemi parë edhe këto dokumenta, do të rikthehemi sot sepse do duhet që të prezantojmë fakte edhe të ftuarin. Drejtori i përgjithshëm i MCN-s, MCN TV dhe ekspert informatik Endri Meksi është me mua në studio. Faleminderit zoti Meksi. Faleminderit ju vajda për ftesën. Lejo të prezantoj edhe kolegun Denis Dynjarë. Denis. Ai do përshëndetje, faleminderit. Lejo tani fakt me zotin Meksi. Si erdhi ky lajm? Si, po, se do ta kuptojmë teknikisht, pastaj t'japim një pikpamje. Si erdhi ky lajm që pra prokuroria kërkon sekuestrimin e të dhënave në tre shtete? Atëherë lajmi juve ju besoi ka ardhur me WhatsApp. Meqense jemi në temën e formatë komunikimit atëherë. Pak humorit edhe për sa i përket aspektit të mbajtjes lajmit. Shiko, është një lajm i tipit më ka çu nona me lagojën. Prokuroria ndjen një farë presioni. Nuk ka çfarë të bëj, çfarë të bëj në strukturat shtetërore të informatikës, ku siç duket ka akses limituar ose nuk don asnjë mënyrë të bëj asnjë dëmi, dhe atëre krijon tre skenar armiqësor, njëri në Hong Kong, i uroj sukses, ka çajin kinën popullore, tjetër është në Rusi, kjo Rusia që ne kemi vënë veten në shit sigurisë, kam përshtypjen. Jo veten, se ne veten kemi po votën. Ishte... Okej. Okay? Dhe tjetri është në Londër. Nga ana teknike, aspekti më grotesk i kësaj shkrese, dhe nuk ai do ta kuptojë nëse prokuroria nuk ka realisht aftësinë të kuptojë çka ka shkruar apo është një farë loje në sensin e asaj më ka qenë nona me lagojën, është sepse nuk ekziston asnjë lloj korrespondenti teknik asaj çka ata thonë. Nuk ekziston asnjë sekuestrim i tre faqeve ku dy janë Telegram, janë llogaritë Telegrami. Po. Çfarë do sekuestrojnë? Po dhe sikur IP-t, dhe kjo ngjerë për të kuptuar nëse prokuroria vadon apo gjigjej. Por do vjen një bast tani ilegal kuptohet bastin, që prokuroria s'do përgjigjet po dishim një pyetje. Çfarë në kupton ata me IP që kanë gjetur? IP-n e kujt, IP-n e serverit, IP-n e sulmuesit. Teksti është konfuz, ngataron dhe sulmuesit në disa paragrafe, dakord? Ndërkohë që s'kan asnjë shans të gjejnë asnjë lloj skenari të mundshëm, dhe ngatron dhe faqet ku janë publikuar të dhënat, dakord? Ne e dim, u bë tashmë 2 muaj diçka që dhënat publikohen dhe janë kryesisht në Telegram. Po. Okej, okay. Faqja u përdor si fillim për pjesën e le të themi kështu të reklamës. Madje patëm një koleg gazetar, jo më CNTV, të vës, i cili na tha që është Sali Berisha që e bën, nëse e mbani mend. Madje që ndronte se ka bërë 2-3 herë të lajmin. Kështu që mund ta kërkonin tek PD-ja në Tiranë, pse kërkojnë deri në Hong Kong, Rusi dhe Kinë dhe Londër. Më lejo të bëj pak avokati i djallit. Nëse prokuroria në këtë veprim të saj ligjor mund ta cilësojmë sepse është referuar dhe kodeve të procedurës penale. Nëse do ishit ju prokuror, çfarë do bëni në këtë rast? Shiko, çka do bëja? Pra, cili është versioni alternativ i në botën e sotme rastet e njohura të kapjes të hakerëve janë pak, janë me gishta. Janë gjumime shumë masive, një rast është i një hakeri ukrainas që ishte në bregdetin e Odesës vitën më parë 2014, i cili u gjumua nga të tëra strukturat informatike dhe policore që ka planeti, nga Amerika dhe Evropa për muaj e muaj të tërë. Pritet një moment që ai hakeri të bëjë një gafë. Pritet ai të ketë një kontakt jashtë botës digjitale. Gjurmohet. Pritet bëjë një kontakt jashtë botës digjitale. Pra hetohet me mjetet tradicionale dhe informatika është thjesht për të filtruar lëmin e gjerë të mundësive që ti ke. Po ti e kap fizikisht dhe e gjurmon me rrugët tradicionale, pra ku ka familjen, ku ka gruan të dashur, fëmijët, familjen vet, prindrit, ku ai lind gjurmë. Një gjerë dhe i dëlueshëm. Dhe këtë ky hetim është ka qenë botuar në formë ekstensive nga revista Wired vite më parë me detajet e si u gjurmua.
gjumohen në momentin që marrin parat, nëse ka një ransom, një rushfet që kërkohet për mos bërë një dëm më të madh. Dhe nëse kujtohemi ligjërisht i ftuar edhe në studim të logjikës, po. Mund të përdoret ky truk pra që të bëhet një ofertim për të kapur edhe te raporti i Microsoftit, po edhe tek delegatat e para të bërë nga eksponent të botës IT-së shqiptare, ne themi të mirë informuar një betyrës, zoti Gjelishti që shprehet në studion ton po edhe në Vision Plus në ditët e para të korikut pas sulmit, diku te 20-21 korik, ai thoshte që kemi të bënim dhe një ransomware. Ransomware do thotë që ti kërkon dhëna monetare, kërkon pagesë për mos bërë një dëm të madh. Kjo linjë nuk është ndjekur më në raportimet shtetërore që kemi patur për të kuptuar cili ishte dëmi që ata bën për të kuar ransomin. Sepse nëse ishin dëmi personit që sot bëthuhet që u dëmtuan të dhëna, por kishin backup dhe u kthyen, atëherë nuk luan rol ransomi. Nëse un kam backup të tre infrastrukturës informatike, nuk më duhet paguaj asgjë. Ransomi, bllokimi që më bën hakeri dhe më kërkon rushfet, ndodh është efektiv në momentin që un kam dhëna kritike që do t'i humb. Pra kam përgjegjësi si shtet, si institucion, si drejtor, çfarë anse kam mbi një sër të dhënave që unë administroj dhe në këtë skenar automatikisht më lind stresi, detyrimi për të dhënë para. Nuk e dim çka ka ndodhur. Ndoshta sepse nëse janë dhënë para nga shteti rruga kush do të qenë. Nuk kisha okay, këtë, nuk kisha këtë prizëm unë. Unë kisha prizmin. Po këta kështu gjumon. Pra një manipulim këta hakerat këta, për të shkuar në burim. Në tërë botën hakat nuk kanë kapur nga IP-t. Për pjesën e IP-ve ka skema sa të duash për të fshehur. Ke server në tërë botën, ke disa skema quhetore dita në grup me emrin proxy, ku ti ndërmjetësohesh nga një tjetër strukturë informatike, nga tjetër device, qoftë laptop, qoftë celular, qoftë server, qoftë kompjuter, nuk ka pikë rëndësie, dhe ti fshihesh pas ti. Të thuash që gjumova IP-n e tre faqeve, ku dy janë account në Telegram, është menduri është groteske. Patën më aq dhëna sa kemi, se ndoshta prokuroria di diçka më shumë dhe s'na ka dhënë. Po unë dyshoj goxha që të jenë në të sens. Jo, ideja është kuptojmë se si mund bëhet ky sekuestër. Nuk bëhet ky sekuestër. Nuk ka zero shanse, se ne po diskutojmë pra për këtë pjesë që duhet ka forma, modelet botërore, ja? Tani, modelet botërore janë për të ndihmuar debatin dhe të shkuar logjikës Saidës. Ky është i bllof që po bën prokuroria tani. Është prokuroria po bën detyrën, se ka disa nëmër nditje. Është bllof, është paftësi, apo është si ato çeljet e timeve kryesisht që bën shpesh. Okej. Kemi çelur hetimin kryesisht, thotë hetimi ri aty. Prokuroria po i thotë qeverisë në të rast që ne po hetojmë, kemi gjetë 3 IP, dikush e ka çuar o zyra e krimit kibernetik në policinë të shtetit o dikush tjetër në paramendje. Kam një koment tjetër në fakt. Dhe policia ajo prokuroria thotë që po sulmojmë. Po lajmi i ushtrisë po bëjë nami, ato nuk kanë bërë sekuestruar asnjëherë asgjë. Sidomos për fatin që dy shtete janë shtete, po themi jo miqe, jo mike. Që do të thotë që s'kam predispozicion që të bashkëpunoj me këtë. S'ka asnjë skenar, po. Megjithatë, në kuadër të kësaj logjike, ne pritshmëritë kishim shumë të larta që të kishte një hetim i cili do të ishte i shtrirë, sepse kemi parë raporte që janë bërë publike, jo se e menduam ne. Pra, çfarë na tha Microsofti, çfarë na thanë të tjerë organizma që bashkëveprojnë ngushtë? Kemi patur aty gabime njerëzore, para të cilat janë investuar dhe han pikpyetje, por kjo më shumë vetet në kuadër të politikës dhe deklaratave të këtyre të fundit, dhe sot jemi të përqendruar në një rrugë që nuk duket se do të na çojë diku dhe nuk është se ka një gjithë përfshirë, janë me tre shtete marrëdhëniet me cilët do të vijojnë tani ana procedurale. Zoti Meksi, a gjykoni se ne kemi kapacitetet dhe do duhet që këto hetime të shtrihet dhe të gjenden të gjithë fajtorët mos mbeten vetëm në kuadër të këtyre raporteve? Fajtor nuk do të gjenden, nuk besoj se do të gjenden. Në të tillë sulme që mund të ketë të ardhmë, besoj sepse këtë epokë po jetojmë. Nuk besoj se strukturat që ne kemi në nivel policisë shtetit, prokurorisë, apo strukturat apo stafat që si ç'është AKCSK-ja, dhe nuk e kuptoj pse nuk ka asnjë rol ajo strukturë të këto materiale që dalin, ndoshta edhe ka dhe ne se dim, se mund t'i ke përgatitur ato, por strukturë e posaçme krijuar me ligjin nr. 2 vitit 2017 për sigurinë kibernetike. Dhe normalisht, dhe struktura që do të drejton të këtë lënisme, në nivel të kapaciteteve që supozohet që do t'i ketë më të mëdha se të tjera struktura. Tani, unë nuk besoj se ndjenjë do t'a gjeni. Pra pandej them është një show, duhet i bërë një akt, një vetë procedure dhe u bë. Ti përmende pjesën e përgjegjësive që mund të jenë këtu. Shiko. Strukturat e jona, strukturat e jona sotme, unë nuk mendoj që i kanë kapacitetet për të mbrojtur nga tillë sulme dhe të ardhme. Nëse aktor ndërkombëtar të interesuar për destabilizim në çdo forme, sepse i vetmi efekt real që është destabilizimi që krijon në përgjithësinë e popullsisë, themi, në klimën që krijohet mosbesimit dhe kuptohet do ketë dëme specifike të rëndë zonave, por që është herët akoma
për të menduar kush mund të jenë dëmet, sepse do varet nga fantazia e aktorëve kriminal në të ardhmen për përdorur dhënat që mund të jenë shkarkuar nga akaunti Telegram i Homeland Justice-it. Vetëm për të parë. Aktorët që janë në këtë moment në shtet kanë pamundur të mbrohen këtyre sumeve në tërësi. Pra nëse, sepse publiku ynë kërkon mbrojtje absolute, nuk ekziston. Gjej më të mirin, punsoja aty e mbroja aty, përsëri do ketë rreziqe. Ajo që ka ndodhur në strukturat e tjera paralele në të tjera shtete, është që ka një, si ta them, si e ka zgjidh bota? Ne nuk ka zgjidhje bota. Ke sumë. Deri diku pa për ta minimizuar, se them që nuk mund të ketë absolute. E kam publikuar më lakse pa mbrëm në Facebook-un tim, një raport që ishte nga FBI, NSA dhe CISA, ku thonin sa sumë ka pasur në Amerikë në dy vitet e fundit. Ishim e mira. Vetëm Pentagoni s'u mund. Ajo çka bën, ajo ndër vite. Ajo çka bën, se fjala që spogjia ishte awareness, pra një ndërgjegjësim. Strukturat tona do ndërgjegjësojnë që nuk funksionon mbrojtja e këtyre strukturave shtetërore në të formë. Patë një ekspansion vitet të tërarie strukturave digitale, informatike, shtetërore, dhe nuk është bërë kujdesi i duhur përsa i përket mbrojtjes së tyre, me shpresën që inshallah s'na sulmojnë, le të themi. Sepse s'kemi patur edhe shkak për të sulmuar. Tani kishim shkak, u sulmuam, pra u ekspozuam. Shkakun e ka, ndodhi... shkakun e ka thënë Microsofti, po se keni lexuar raportin. Jo, po them në Microsofti tek para të shkuara, po pra po, kemi patur Microsofti të paragrafi X në mes të shkrimit të raportit të vetë, thotë që arsyeja përse ne u bindëm që nga pas janë grupe iraniane hakerash, është sepse mendohet që si shkak ka lindur, ka bërë se bepin, një sulm i bërë nga struktura që ne kemi në mandës, në qeshorin e 2022. Për para 5 vitesh ne nuk kemi qenë shkak për të bërë objekti sulmet. Akoma s'kishim bërë sulmet të atë mandësit. Daj për po them, pra s'kemi qenë për para shkak, tani se po bëjë një batut që ta shpërndaj bërë. Se është dhe që teknike, ka nevoj për tila. Kemi qik nevoj për të kryuar dhe policin kibernetike, më duket, me që kemi policin ndërtimore, polici pyore, bëjmë dhe policin kibernetike tani. Policia kibernetike është neve në formën i laboratori. Jo, më lejoni që të shkojmë reklama, se i kemi dhe strikt, dhe shushu që i kemi ato reklama. Mirë, jemi kthyer në fakt me ftuarit në studio dhe do t'i rikthehem sërish zotit Meksa, aty ku e lam pak më herët duke kërkuar ndjesë për shkak të marketingut. Hodhi Denisi pak më parë tezën e një policie kibernetike. Duket pak e largët, po, duket ironike, duket e thash më parë që ne kemi një ligj të sektorit, ligji numër 2 viti 2017, quhet për sigurinë kibernetike. Jam të parashikuara në ligj strukturat që nevojiten për të gjë. Policia ka, policia shtetit ka një laborator të kibernetikës, po themi, pransaj, kanë mbi 10 vjetë që stërvisin si pas tyre njërës në FBI, mund në e thotë, s'pa ta këngjela më sakë të pjesën e stërvites në FBI, por duke qenë efektive, dhe më thënë, duke pa rezultatet, e besush, dhe normalisht do furcuar, pa pik dyshimi, sepse po vjen një fazë e zhvillimit botërore, edhe për shkak të luftës në Ukrainë, që nuk duke se si do këtë një paqe dashurie të paparë së shpejti, që këto sulme mendohet që mund të jenë shumë të shpeshta. Fakti që mund të ketë nisur nga manza apo jo, se bepi nuk ka asnjë vlerë në këtë moment. Ka vlerë për rastin konkret. Është një pikë të asaj por, që ne pa. Sulmet mund të vinë për shumë arsye. Sulmet mund të vinë nga fata të brendshëm. Asnjë se përjashton. Asnjë se përjashton që këta grupet e hakerave iranian, këto katër vektorët, siç thon Microsofti, të kenë patur bashkëpunëtor këtu. Ose mund t'i krijojnë. Por aq kohë sa nga pas mund të ketë dhe interes ekonomik. Po ka ca vatra që mund të aktivizohen. Lindin dhe për te interesave ideologjik apo politik, lindin dhe mundësit për bashkëpunëtor këtu, që mund të jenë hakera, që mund të jenë dhe njerëz që japin informacion. Faza e parë e çdo sulmi hakerimi është faza recognition, që quhet faza kur marr informacion mbi kundërshtarin. Si morën ata informacion për akshin? Janë struktura që nuk e dini ju gazetarët, megjithëse dispononi dhe procedura ligjore se i ligjit për detën e informimit, dhe i pas kanë patur ca hakra në Iran, që ndoshta nuk kanë shkelur kur në Shqipëri. Dakor? Ai ju keni ndërkohë në LED pamjet e Teamsit e kamerave. Sistemet e kamerave supozon të jenë sisteme të mbyllura në të botën, kështu quhen closed circuit television systems, CCTV, që do të thotë që nuk ka akses asnjë pal nga jashtë. O dikush nga përgjegjësit informatik, siç adminët që i themi, shefi i sistemit, ka hapur aksesin, se ka kërkuar drejtori që nga celularët që kontrë për kamerat, për x arsye. Dhe në atë moment mund të dakord, dhe aksesi është në një hapur dhe më vonë, ose atëherë ata du në thënë që ka ndodhi, sepse diçka mund tjetë sistemet informatike, ku akshin e raport të vetin ka hedhur një farë ideje si mund të këtë ndodhur, dhe më ka sotë gjithashtu, tjetë të gjënë sistemi kamerave, sepse nuk ka nevojë tjetë absolutisht i lidhur me sistemet e dëdhënave. E sistemë vete, ke një kontrat sigurie me këtë kompani e kam patur, dhe nuk ka asnjë arsye që të dy sisteme informatik të jenë lidhur bashkë.
Kena sinonim ndërfaqësimi, siç quhet në gjuhën teknike, që do të thotë që diçka gabim ka ndodhur. Dhe padyshim edhe pasur edhe një dorë, nuk di asgjë, se mos ma merrni se ku po thënë diçka. E kam fjalën, e kam fjalën që hetimi, hetimi nëse do të bëhet, do të përfshinte gabimin njerëzor, po tani ky gabim njerëzor duhet të vërtetuar nëse ai është gabim njerëzor apo është. Po, nëse është dikush që ndihmon, nuk është gabim njerëzor më. Nëse kemi armiq ndërkombëtar, siç është Iranit, se po bëhet një rezolutë në Kongresin Amerikan për këtë, pra le të themi diçka ka ndodhur, po quajm, ose diçka din më shumë se ne që po bëjnë këto hapa, atëherë kush e përjashton që këta struktura kriminale ndërkombëtare të paguajnë dhe njerëz këtu për të bërë dëmet. Që në të sens hetimi, e mbarova, hetimi do të ishte dhe i gjithë personave kyç të tyre sistemeve. Nuk dim deri më sot që Prokuroria e Tiranës ketë intervistuar apo të ketë marrë pandehur askënd. Ndaj edhe kur erdhi lajmi ne patëm një lloj çuditëse, menduam se zbuluam diçka më shumë, pastaj u lokalizua në atë që ju e tretat me një shprehje. Duke marrë të kujë nga zotin Eksi, në fakt paradoksi më qëndron tek vendimi për sekuestron e tre IP-ve që zorse do gjenden. Paradoksi qëndron që ne nuk kemi bërë një hetim të thellë për të nxjerrë përgjegjësitë tona një herë, fillimisht. Çfarë kemi, çfarë na çdoi ne këtu, ku na çdoi, si na çdoi. Ai than për organizmat. Ai than ishin ato 10 pikat e famshme. Po pra, po prokuroria. Prokuroria para se të shkojë tek sekuestrot që duhet të vinë nga Kina, nga Hong Kongu, pra edhe nga Rusia, edhe nga Britania e Madhe që le ta marrim mirë qenë që është një vend mik dhe mund ta bëj, po zor se do e bëj teknikisht, paktën nga sa shpjegoi zoti Meksi, ne s'kemi bërë një hetim të thelluar këtu ose është bërë përciptasi ose është bërë dhe s'na tregohet. Pra, puna është kuptojmë se çka na ka ndodhur ne këtu brenda. Thjesht ne hipotetizojmë vetë se ku mund të jetë gabimi ose ku mund të ketë çeduar sistemi. Ndërkohë që duhet të kishte një raport hollësishëm se ku kush është përgjegjësi, në çfarë niveli është përgjegjësi, çfarë përgjegjësi e ka qeveria. Ndërkohë, politikisht Rama vazhdon të mbrojë që ne nuk na shtënuar sistemi. Dje dolën 1000 emrat e policëve. Tani që presim prapë të ndali e radhës, vazhdo në Rama, thot, gjithkohës, kemi problemës, nuk në anë hakeruar. Nuk kjo është një paradoks i jashtëzakonshëm. Vazhdosh të heqin çdo gjë, pra të zhveshin, gati të përdhunoj në një kuptim metaforik, dhe ti thua, s'ka ndodhur asgjë. Ky është një përdhunim që na është bërë në mënyrë të mirëfillt. Dhe ai thotë, jo, morini, jeri një qetë se sistemi është në rregull. Digital. Tani, më lejon në kuadër të kësaj se nuk qëllon shpesh që ta kemi zotin. Nuk isha shumë vulgar tek. Me kësi, zdi të them, një koleg i vjetër, mban përgjithësi vetë. Zotin me kësi. Po. Më lejo të të pyes shumë thjesht. Ne të gjithë ekspertët që i njohëtëm si unë dhe shumë gazetarë të tjerë, edhe pse kemi vite punë, na u desh kjo situatë që të kuptonim këtë botën e IT-së. Të gjithë na thonë një zërezi që prisni. Ju s'dini asgjë se çfarë ka ndodhur, fëmijët, brezat do të përballen me një lloj manipulimi. Kjo duket gati si një stres i vazhdueshëm psikologjik. A mund ta shpjegoni realisht çfarë na ka ndodhur në optikën tuaj, në këndvështrimin tuaj? Dhe sa do t'i ndjejmë pasojat, përveç asaj, më ngacmoj kjo që tha kolegu Dunjaja që na thot kryeministri që shikoj se s'ka problem. Po zakonisht, këto janë deklarata politike, ne jemi rrequr, nuk është se i marrim të mirëqëna, ne duam të kuptojmë çfarë thon ekspertët. Tani, fjalën ekspert na vjen ju përpara. Njohësit. Po, të gjithë personat që kanë folur në ato 3 muajt e fundit, asnjë nga ne nuk deklarohet apo autodeklarohet si ekspert. Jemi personat që kemi punuar në tregun informatikës, në privat, edhe pse jo e pasere dhe me shtetin, dhe në të kuadër kemi disa informacione, le të themi, më shumë se sa të tjerë qytetarë, apo përfshirë se sa gazetarët. Kjo pjesa për ekspertin. Nuk shoh në një çuditë të madhe që të ndodhin të ardhmen, në sensin e asaj që më the që çfarë thonë ekspertët, që do avojnë fëmijët. Kjo situatë ka për të qenë vite të rarisht. Po të kërkosh në Google me termin data leaks, rjedhje të dhënash, do gjesh raste pa fund rjedhje të dhënash. Tërkohës ndodhin kompanitë më të mëdha, Twitter e tjera me radhë. Problemi nuk është pse ndodh, sepse nuk mund të parashikosh apo të parandalosh ekzistencën e një armiku që don të të bëjë një dëm. Problemi është sa mirë je pajisur ti për të kundërvepruar ndaj të sulmit, meqense ky ministri ta fjalën kundërveprim. Ne mundësi për të sulmuar Iranin nuk kemi, ata në mans po, se e kanë bërë, po ne jo. Të ta flinë nga mendja çdo kush që mund të mendojë që ne kemi kapacitet të tilla. Disa kolegë, jo ekspert, po them fjalën kolegë informatik, kanë hedhur iden edhe në Facebook. Gazetarë që s'duan t'ju thonë analist. Po, edhe persona me dijet të fushës. Vendosim një kod. Persona me dijeni të fushës. Po sepse fjala ekspert presupozon që ne i dim gjithë gjërat, nuk i dim. Po jo. E kuptoj. Nëse do të më thoje çfarë di nga ky sy, mund të thoja zero.
Pra e shko sa s'ka asnjë raport serios të dënash. Nga në akshit unë ditë zero. Duhet fantazoj. Pra e shko sa sutura e rjetëve të brëndshëm të akshit nuk dihet në publik, unë s'kam se imagjinoj si është bërë sulmi. Pra ajo që ka thamë për para pak, për kamerat e Timsit, kamerat e Rinasit, apo kamerat e rajonit policisë, nuk kam si të fantazoj se në çmë mënyrë janë lidhur të kabujt rjetit me sistemeve, me sutrave, që unë të gjej... A din dhe ata se që ka ndodhur apo jo? Se është dhe kjo pikpyetje? Te rasti që ata, që thot Microsofti, që ata kanë qenë për një viti e tre muaj në sistem, vështirë që të din që ka ndodhur. Në mas të gjërë. Mund të kenë gjurmë sot, mund të kenë gjurmë sot të dëmeve që mund të jenë bërë, në të dhëna ndoshta. Një prej kolegëve tanë që është prej më parë, ka edhe dhe idenë që një dëm i madh, edhe në shapë të ardhmen, do të ishte manipulimi i dhënave. Pra nëse një database ka, po themi kot, 1.754.000 rekorde, se në të mënyrë dhe ta qëkoj, a i zotria që e qëkon, dhe 1, 2, 3, 17, 27 rekorde janë prekur, ndronjë një gërmë, ndronjë një numër, ndronjë datë lindje, ndronjë një numër ID-e, atëre shakomet me rëshme situata, se kjo mu verifikot të ardhën e largët. Ka ndodhur para 2 vitesh, në ish tema të vënë, kemë patur një kronik për një diçka të ngjashme që ndodhi sistemi gjendje civile, i cili na u raportua nga qytetarë që dhënat e tyre ishin kthyer në gjendjen më pashme 5-6 muaj më parë. Pra diçka në sistem kanë pasur një rollback si quhet në gjuhën teknike, ato janë kthyer në kopjet më pashme të sistemit, se diçka i ka ndodhur. Ndoshta për momentin, për të mbajtur sistemin gjallë, sa të gjeni backupin e fundit të themi, dhe kishte qytetar që shkonin për të marrë ekstraktin e gjendjes civile të ditë me vendbanimin e vjetër, para 7 muajve, 8 muajve. Dakord? Pra, këto janë dëmet, do të janë reale. Kuptohet që një pjesë e popullsisë është acaruar nga rritja e dhënave. Rritja e dhënave do ketë. Nuk duan kushtesi ta minimizoj, se është ky qëllimi i asaj çka po them, po është për t'i dhënë edhe një kuadër për ta pozicionuar në një kuadër të botës moderne ku jetojmë. Rritja e dhënave do ketë në fond vazhdueshme, nuk ekzistojnë sisteme 100% të pasthyeshëm. Pra, le të themi, të bëj një tender, tenderon akshi një sistem dhe thot në kërkesë 100% pasthyeshëm. Nuk ta firmos asnjë, nuk ta nënshkruan askush. Mbrojtja e sistemit informatik është punë grupi, konstante, kërkon vlerësim konstant të kompetencave të stafit që përfshihet në to, dhe duke qenë që struktura e stafeve është private dhe shtetërore nga të dyja palët. Ne akoma nuk dimë sot nëse një tek person i kompanive private që bashkëpunojnë aty është thirrur dhe pyetur nga prokuroria. Kam një ndërhyrje të vogël. Në mënyrë modeste jam futur e kam lexuar materiale se u bëra kurioz për çka ka ndodhur me praktika të ngjashme. Në Estoni në 2009, mos gaboj, ka ndodhur një sulm i ngjashëm kibernetik dhe aty ishte për te strukturave shtetërore, ishin mobilizuar edhe njerëz individ vetë për të vetë ofruar me ekspertizën e tyre, nëse mundi quajmë ekspert ata atje, se nuk e di në që nivel kanë qenë. Ja, mos e përdor fare fjalën ekspert. Është zgjeruar, po themi është krijuar një lloj bande, pra bande në kuptimin e gjerë të fjalës, në kuptimin e ngushtë dhe metaforik të keq, për të bërë një lloj strategjie mbrojtje dhe Estonia, me sa lexove, ishte te rastet e suksesshme për të krijuar një lloj mburoje dhe membrane të suksesit. Dhe një gjë tjetër. Po, dakord. Jo, kisha edhe diçka tjetër që në këtë rastin e jon doja ta pyesja zotin Meksi, më fal. Kush është risku që kemi tani? Se çka na ka ikur? Po e thash, ne nuk e dim riskun tani sepse ne akoma nuk dim. Do të them për shembull, a janë të riskuara bankat? Fjala vjen. Bankat janë në rjet privat, nuk ka lidhje. Dhe ato sulmojnë ata apo jo? Atëre shikoj, dhe ato akuzat, ato mund të sulmojnë çdo kompani private. Asnjë si ndalon. Çdo kompani që zotron struktura informatike të stabilitetit, po them. Jo, çdo kompani shqiptare që disponon struktura të ndryshme informatike të dhënash, në kuadër të aktivitetit ekonomik që zhvillon, mund të jetë sulmueshme, asnjë s'ndalon. Ti mos ty bankat, mund të banka Shqipërisë. Okej, me egoj, dakor? Pra, ka struktura sa duash nëse do të bësh dëm. Unë mendoj që ata gjetën një rrugë, disi kanë gjetë një akses aty ku janë futur, në mënyrë tjetrën, dhe ata akses e shfrytëzuan maksimalisht për të bërë të rolin totalisht ideologjik politik xhurmës. Tani, kur po thojë bankat, më kujtohen disa prej akuzave që ka bërë shpesh opozita të muajit të fundit, referuar një bisede të bërë nga kryeministri Rama dhe më vonë nga zëvendës kryeministri Ametaj në maj dhe në qershor për integrimin e bankave. Nuk ishte, ashtu si e thonë, i Albania zdo mete kur dhënë të bankave, të japim Cezare, qashe Cezare në të rast, ajo bisede që është bërë nga kryeministri ishte për të nxitur bankat, për të investuar në zhvillimin e asaj që quhet
direktiva e dytë e pagesave e BE-s, që në Shqipëri është bërë ligj me ligjin e shërbimit pagesave vitit kaluar, që do të realizonte një përdorim më të gjerë të Jarbanias, për sa i përket të detave dhe shërbimeve që merr aty qytetari, një pjesë e cilave janë me pagesë, në mënyrë që pagesa të bëhen në mënyrë më pak ushtueshme se çfarë mund të jetë sot me kartën e kreditit. Kaq ishte tëra. Në asnjë skenar i Albania s'do merrte dhënat e bankave. Do kishte ndërfaqësim. Tani ndërfaqësimi me çfarë po shohim mbar të rrisit e veta, sepse të dhënat e të tër sistemeve që tashmë janë trafikuar e themi në Telegram, nuk janë në një server, janë në disa sisteme të ndërfaqësuara. Okay. Pra prapë mund të kishte një farë risku, nuk e mohojmë dot, po jo se dishin dhënat e bankave aty. E kuptova. Tani kryeministri ndërkohë po e mbyllim tani. Po, e fundit besoj që kryeministri shpesh ironik kur thotë që Shqipëria është vendi i njerëzve që kërkojnë gjithë mbarjen juridiku, në avokat, po ndërkohë vetë është bërë avokati më i madh i gjithë çështjeve, mbron çdo lloj çështje. Që nga kultura, ushtria, kibernetika, do është i gjithëllog i gjithë fushave. Tani çështja është që kush është pyetja? Pyetja është kjo. Nëse thot kryeministri fjala vjen që ne kemi mbrojtjen dhe asistencën e partnerëve, ekziston një mbrojtje e tillë apo është thjesht një avokaturë politike që na servire që partnerët do na mbrojnë? Pra, mund mbrohemi ne realisht nga partnerët? Aktualisht Shqipëria apo thjesht asistohemi për të na dhënë ca dije dhe kaq? Nuk di të ta them sakt. Shqipëria ka bërë një kontratë në janarin e 2022-shit me grupin Jones Group International. Më vonë ajo marrëveshje, ajo kontratë, marrëveshje u ratifikua në kuvend në muajin maj, po të lexoni ligjin dhe jo lloqet. Ligji thotë që brenda 3 muajve duhet që palët kalonin në kontratë finale. Është ngjitur një komision për të gjë, nuk dihet nga ana e strukturave shtetërore nëse ka patur një nënshkrim të një kontrate fundore, fundit, midis Jones Group International dhe Akshit. Për të parë, çfarë do të marrë përsipër ky grupi ndërkombëtar që është detuar nga një person goxha i njohur i botës NATO-s, pra ka të tëra le të themi titujt e duhur. Resurset nuk e di çfarë ka, por titujt, le të themi, për ta bërë në fazën e parë besueshme këtë nisëm. Nga ana tjetër, qeveria ka deklaruar pas sulmit që kanë marrë ndihmë nga Microsofti dhe në farë mënyrë Microsofti me raportin që dha tregon që ka patur një rol, se kur është përfshirë ato rrëtimet që quhen Microsoftit, se kur kanë ardhur në Tiranë, a kanë çuar 1, 2, 7 veta, 15 veta, a kanë marrë akses në distancë për të mundësuar diagnostikimin e disa instrumenteve teknike që ato gjetën të falet të ndryshëm që kanë raportuar raportet e tyre, këtë nuk e dim, nuk kemi raport. Erdhën në Tiranë një zotëri i Microsoftit, i cili në fakt ishte shumë i dyshimt. Së pari ngatëron patën përthysi, nuk e dinë se kanë ngatruar ai emrin e zënë presidentes Microsoftit përgjigjes për sigurinë. Okej. Okay. Dhe së dyti ka një profil në LinkedIn. Dhe ndryshime të ngatron dhe gjinin. Se jemi në një fazë që gjinia është delikate si temë, që bëri dy ngatrime në një. Dhe po ndaj të fajin për kthysin ndoshta, nuk e vej fajin ndoshta aty, se nuk dëgjohet në anglisht si ka thënë. Dhe njëkohësisht ka një profil në LinkedIn me 1 followers. Zakonisht në tregun informatik, ata persona që janë ekspert teknik kanë me qindra followers sepse kanë një komunitet shumë të ngushtë mes tyre pra bashkunojnë. Kishte goxha dyshim në të sens, por Microsofti ka dhënë raport zyrtar. Pra i ka vënë famën e kapakun. Është thënë që ka patur ndihmë nga FBI, ka një reagim se tash qytetarët amerikanë do të Blinken në Twitter për të gjë, kështu që është vështirë të hyjmë te pjesa e skepticizmit, pa aq kosa ka një reagim dhe themi farmase. Mendoj që aty diçka serioze ka ndodhur, janë si janë iranian nga pas, s'na ngjitet ndër për ta ndarë. Pyetja është në të ardhmen çfarë duhet bërë, padyshim ka punë për të bërë. Dhe për ta mbyllur se po vjen dhe ora e edicionit, ne duhet besojmë tek informatika jon, tek individët të cilët investohen, kemi ne kapacitete. Është çështje e besimit, se ta kemi në fund fare, domethënë do të importojmë. Në gjitha fushat kemi problem. Marr nga Bangladeshi dhe Haitit. Shiko, ata që janë, me ta do të bëjnë punë më mirë. Puna bëhet në grup, nis nga lart poshtë. Dakor? Jo më kot përfshiva. Bëra këtë pyetje sepse teksa ne kemi intervistuar, një pjesë e mirë jetojnë jashtë. Dhe janë shpërur të gatshëm, nuk ka patur ndonjë iniciativë që t'i thrasim dhe të sigurisht kjo është në kuadrin e politikave. Po duke qenë se pranimit faj, duhet pranosh faj një herë problemin, pastaj marrësh atë. Po unë duhet të kuptoj se kolegu nga jashtë që ti përmend është një koleg shumë i nderuar i tregut informatik, kështu që nuk kam asnjë gjë në asnjë lloj forme për të qenë kundra përfshirjes së tij në rastin konkret. Por nuk zgjidhet të lloj problemesh me përfshirje elementesh veçantë. Kemi të skemë ne ka një 30 vjet, gjithmonë do gjejmë një ekspert, një mendje erudite që do na vijë na ndriçoj. Ti do ruash atë gardhin digital çdo ditë. Ne nuk kemi problem këtë se sa kemi. Do ta ruash në formë konstante. Do ta ruash me njerëz që do rinë tre turne për të mbikëqyrur strukturat.
Okay? Do të thotë që ka nevojë për punë në grup, nuk është çështje e një tek personi. Një tek person, një besmir, një ender, një gent, një igli mund ndihmojë në një moment veçantë me një ide apo me një kontribut, po kjo është çështje konstante, pune përditshme, 24 orëshe, të strukturave përgjegjëse. Nuk e zgjidh një person. E kuptova. Faleminderit zoti Meksi që ishit me mua. Kënaqësia ime. Faleminderit.